Ja, niemand ziet meer Kyle Shanahan. Kapt op en dat ten 10 minuten duurt. Dit is de Gennanit. El Shane. الجاني الجاني ميليغانت El Shane. Topino sempre El Shane, posto imperfetto. Një pasim mjafti mirë në kraj, amocija tjetër. Të shmangët që marr El Shane. Me pasim mjafti mirë për Shane tani, ja mundësia për Veronikele.
Edhe ky pasim mjaft i mirë tani, kombinime të mira, Elshani brenda zonës, rasti, ka një ndërhyrje penalti.